A ka gjë më të dështuar se sa ti shohësh ati pikët e snapit sa i kanë lëvizur ose jo? Po jo, Vajza? s'ka gjë të keqe. We listen and we don't judge. Dëgjoni dhe mos më gjykoni, Jo, por unë po e s'gjykoj, kam bërë. E bërë, e kam Kam bërë. kujtove me snapin. Një shoqja ime kishte, do me thënë, e kishte atë snap locationin hap. E mbante hap. Se kështu e kishte me këtë çunin që fliste. Edhe tani, kjo kishte shku në Foli ku ka qenë klubi në Tiranë. Edhe i thot kjo, "Çfarë po bën?" Dhe i thot kjo, hiç, i thot, se jam deri në spital se pati problem kjo kushurira, e thot po shkoj për shtëpi. Dhe ky i çon screenshot rrugën Murat, atë rrugën e pedonale, do të thënë. Dhe i thot Toptan. spitali që nga është përngulur këtu, çfarë të bën në këtë situatë? Më thoni ju, kur e ke lënë snap locationin e hap dhe të ndodh një situatë e tillë. Thuaj ti Xhe, se çfarë bën në këtë Ajo situatë? gënjeu, mirë e ka bërë. Pse mirë e ka bërë? E gënjeu. I tha, tani ti e ke locationin hapur dhe shkon ke folia. Çfarë Po, pret? ideja, ah, po e vërtet, nuk kam çfarë E them. në këtë gënjeu, rast. mirë e ka bërë. Mirë ka bërë kush? Po, mund të merrte një poster, ta shkruante ty spitali dhe dilte para. Spitali. Unë jam Gjesi dhe çfarë po bëni nëse nuk keni bërë akoma subscribe në YouTube Andal L, urgjent tani.